Kosova do të ketë së shpejti qeverinë e re që mund të jetë një qeveri me bazë të gjerë. I ngarkuari me punë i Kosovës në Tiranë Ramiz Ladrovci i tha Ora News se ngërçi politik në Prishtinë do të zgjidhet së shpejti. Do ta gjejnë një mundësi daljes nga kjo situatë që do të ketë një qeverisje, besoj unë, edhe besoj që është mirë të Kosovës, një qeverisje me bazë të gjon, pa përjashtu asnjë parti. Unë besoj që do ta gjejnë një zgjidhje lidhërtan dhe nuk do të ta lejojnë që Kosova të shkojë në zgjidhje të jashtëzakonshme pasi se i moshi Kosovës po vjen duke u zbej dhe kemi një rëmje të interesimit të ndërkombëtarëve për Kosovën derisa po zgjasim këtë ngarsh. Zoti Ladrovci pohoi se kriza e pas zgjedhjeve parlamentare po e dëmton rënd Kosovën.